Mirë është momenti të flasim për shëndet dhe sot është dita ndërkombëtare e ushqimit dhe do ndalemi tek rëndësia e një ushqyerje të shëndetshme mbi të gjitha të qëndrueshme teksa sfidat për të siguruar ushqim të sigurt në realitetin shqiptar janë gjithmonë rritje shtelpsore të kuptojmë rolin e ushqimit jo vetëm si burimi i jetës por edhe si një mënyrë për të përmirësuar mirëqenien tonë fizike. Për diskutuar më shumë rreth cilësisë edhe rëndësisë të kujdesit që duhet të tregojmë për qënë të shëndechëm, të ushqejmë, mirë të marim gjithmonë velerat e domosdoshme ushqyese, lidhemi për mes Skype-it me Durat Athanasin, e cilë është aktivisë ushqimit dhe si për marë se angazhuar në promovimin e ushqimit të shëndechëm. Durata, mirë më njës. Të përshëndesim. Njës. Durata, tani, ushqimi është i shëndetshëm, thotë çdo person në rrjetet sociale. Dhe me qënë se jetojmë në një periudhë ku te ngopja informacioni që ne marrim, na e kthen informacionin që përthitim hutues dhe as pak informues. Ne si konsumator në përditshmëri, konsumator që duam të kemi një regjim ushqimor të sigurt, cilësore, mbi gjitha bazuar në ushqime cilësore, të sigurta. Çfarë duhet të bëjmë? Çfarë është një jetë mënyrë jetese së shëndetshme, në të vërtet. Unë do të filloja në qikë ndryshe përgjigjen time, do të vari dhe aty ku ju doni. Unë sot ndodhem në Romë, ju ndoshta nuk e dini, ndodhem, jam në dhomën e hotelit për të shkuar për ditën e tretë të forumit të madhë që bëhet mbi ushqimin. Ky event është ka nisur në vitin 1979, pikërisht nga FAO, nga zyra botërore ushqimit si një urgjencë apo si një nevojë e jashtëzakonshme për problematikat e mëdha që sot shtrohen globalisht në lidhje me ushqimin, po jo sot, ka herë kjo kohë, për t'i dedikuar njerëzve dhe për të cilë në vëmëndjen e tyre mënyrën se si ne ushqehemi. Jo vetëm për t'i bërë mirë shëndetit tonë, por për t'i bërë mbi të gjitha mirë planetit, jetesës, bashkëjetesës, vlerësimit të komuniteteve të cilat prodhojnë ushqimin dhe me të cilat një pjesë e shoqërisë nuk ka fare lidhje ose nuk e ka fare në referencë apo në vëmëndje punën e tyre të jashtëzakonshme dhe e merë për të mirë qënë. Mënyra sot këto dy ditë në FAO janë diskutuar tema nga më të rëndësishmet që kanë të bëjnë me jetesën primare të njerëzve. Sot gati 1 miliard ka shkuar, flitet për shifra rreth 899, gati 900 milion njerëz vuajnë nga uria, pra nuk kanë bukë të hanë, ndërkohë që planeti prodhon më shumë ushqim për të ushqyer më shumë se rruzulli. Pra e shikoni çfarë disekuilibrash dhe ata që vuajnë urie janë dhe prodhues ushqimi në shumë vende dhe zonat të globit tonë. Kështu që flitet për gjëra jashtëzakonisht të rëndësishme të cilat duhet jenë në vëmendjet e njerëzve. Flitet për tema nga keq përdorimi ushqimit, hedhja ushqimit, dhe jo nga njerëz ose nga operatorë që janë pjesa skajore, por ata që e prodhojnë, pra që kanë të bëjnë me vetë dijësimin e njerëzve, me atë ignorancë të madhe që ekziston gjithandej. Dhe pat diskutime edhe për tema që kanë të bëjnë me shëndetin tonë, të cilat lidhen drejt për drejt me ushqimin vendor, stinor dhe me marrë nga zinxhir ushqimor sa më të shkurtër, direkt tek fshatari, pra atë që ne e quajmë me gjuhën tonë të sot me kilometri zero. Me të drejtë jeni ngacmuar një temë shumë të rëndësishme. Në vitin që ne po jetojmë, në 2024, janë hedhur me qindra tonë poshtë produkt i prodhuar nga vetë shqiptarë. Ne ushqehemi me produktet e importit, më shumë kosto, më pak kontrolues jemi për cilësin dhe sërish nuk shkojmë të këto tregje për të marrë produkte tona lokale. Pra, mos ndoshta nuk kemi të bëjmë vetëm me politikat më dhase, për këtë ndoshta do duhet të ndërtojmë i diskutim tjetër, po edhe vendisimi i qytetarve për të blerë tek ai tregtari që ngrihet nga një fshat pranë Tiranës dhe shet në rrugë, apo në një hapsir të kontroluar duhet jetë më i lartë. Absolutisht, absolutisht, është shumë e drejtë kjo temë që ju ngritët. Ne
jo vetëm unë, po gjithë komunitetet që meren, le të themi, organizatat ndryshme, apo lëvizjet ndryshme, edhe në Shqipëri, si lëvizja Slow Food, kanë vite e vite që e flasin këtë gjë, në lidhje me vetëdijësimin e njerëzve, por edhe me atë, jo vetëm të njerëzve, sepse kjo gjë fillon edhe nga politikat e shtetit, të cilët duhet të jenë të vetëdijshëm për të stimuluar produktet vendas, për të në një farë mënyre dizenjuar politikat të cilat kanë të bëjnë me jo vetëm me stimulimin, po edhe me mbështetjen që u jepet produsve vendas, agropërpunuesve vendas dhe gjetjes së tregjeve brenda vendit, sepse ekziston një paradoks atë që lart përmendët, jashtëzakonshëm i si thua, një përqindje të eksportit ushqimor më të madhe se sa i vendor, të cilën ne prodhojmë, dhe një lloj menaxhimi jo të mirë të kësaj lëvizje, të kësaj rrjedhje, si nga ana e marketingut, po ashtu edhe nga ana e bëshmërisë, pra të lidhjes së bujkut shqiptar me tregjet tona, ose edhe me tregjet tuaja, ose ekzistojnë shumë ndërmarrje të mëdha bujqësore, të cilat prodhimet vendore i çojnë jashtë shtetit, sepse kërkojnë tregje më fitimprurse dhe nuk stimulojnë tregjet e brendshme. Kjo ka të lidhje pastaj me shumë gjëra të tjera që ka të bëjnë me zinxhirët ushqimor dhe me sigurinë e ushqimit, të cilat janë tema të cilat ne mund t'i flasim më vonë, por që këtu fliten në mënyrë të jashtëzakonshme në FAO në këto 3 ditë, në këto 2 ditë e gjysmë, gati 3 ditë, të cilat janë dedikuar të rinjve. Gjithnjë më shumë bota apo organizatat e mëdhaja si agjencitë e mëdha të OKB, siç është FAO, po ja dedikojnë punën e tyre dhe jo punën e tyre, më shumë vëmendjen e tyre të rinjve, për të përfitur sa më shumë të rinj në këto iniciativa, në këto, sepse ata janë të rinj dhe fëmijët, ku u dedikohet një vëmendje shumë e madhe për sa i përket organizimit të tyre, stimulimit të tyre në shkolla që kanë të bëjnë me universitetet bujqësore apo shkolla që kanë të bëjnë me ruajtjen e ambientit e tjerë e tjerë, gjë që ne duhet ta bëjmë sa më shumë edhe në Shqipëri, dhe ruajtje së farave autoktone, të cilat ruajnë biodiversitetin, gjë që po bëhet edhe në Shqipëri, ka nisur një gjë e tillë, ruajtje së produkteve tipike, recetave të vjetra, pasurimet të tyre, ngrënjes mestin, ruajtjes grupeve indigjene, të cilat kanë prodhuar me shekuj ushqime të jashtëzakonshme, të cilat jo vetëm ofrojnë biodiversitet në natyrën ku prodhohen, por edhe që kanë të bëjnë me nutricionin, atë që mendua që përmendët ju me ushqyeshmërinë e duhur për komunitete të ndryshme, sepse siç e përmendim, më fal se u zgjata, siç e përmendim, e kam thënë edhe herë të tjera, asnjëherë vaj ulliri të prodhuar në tokën tonë do të na bëjë më pak, do të na hapë më pak atë, si thua, vlera në trupin ton se sa një avokado. Harojeni këtë. Gjithmonë produkti vendas ofron shije, ofron vlera ushqimore, ofron edhe mbi të gjitha edhe kosto më të ulta. Edhe drejtësi për atë që merr lekun, që është shatari, që është bujku, pra leku ti shkoj aty. Durata, në qoftë se marrë shkas nga fakti që ti ndodhesh në Romë, dhe në qoftë se bashkëvizeton me një italian i cili e ka vizituar Shqipërinë, apo me një vizitor që vjen nga cilindo kënd i botës, në momentin që provon ushqimin shqiptar, ka vetëm fjalë të mira për të thënë. Pavarësisht se ne ndoshta një pjesë të mirë të perimeve dhe asaj çfarë tregu ofron e marrim nga jashtë, pra importojmë nga të tjerë, pavarësisht se kemi prodhimin vendas, përsëri bëhet një krahasim midis ushqimit shqiptar dhe ushqimit ndoshta që mund të konsumosh në një shtet tjetër të botës. Çfarë kemi të veçantë ne, sepse ne e dim prezencën e OMG-ve, e dim prezencën e pesticideve në tregun shqiptar, por përsëri gjërat shkojnë ndryshe. Ja çfarë kanë të dhe a jemi ne më të shëndetshëm, ndoshta ashtu rastësisht, por a jemi ne më të shëndetshëm se sa një pjesë e mirë e Evropës për sa i përket ushqimit dhe çfarë ne konsumojmë? Nuk do të guxoja deraq, sidomos me Italinë që është konsiderohet këtu ndër
po e theme fjalë të tjera si guru i ushqimit dhe i biodiversitetit i shtrirë në një mënyrë shumë të gjatë që prek gati-gati qendër Evropën dhe arrin deri në Afrikë. Italia për italianët me të shofun këtu dhe pasurinë e jashtëzakonshme që kanë sjellë në ekspozitat e FAO-s këtu në Via di Caracalla është një nuk di çfarë them, por ajo çka bëjnë turistët tan që vinë, turistët që vinë në Shqipëri, është që vizitojnë kryesisht restorante, agriturizme, bujtina, të cilat i ofron Shqipëria dhe me gatime të veçanta dhe përgjithsisht të territorit, përgjithsisht të zonave nga ku këto bujtina shtrihen apo ndodhen. Dhe kjo gjë e bën të jashtëzakonshme guzhinën tonë, të cilën ne duhet ta ruajmë si sytë e ballit. Pra është ajo turizmi, pa diskutim lidhet me këtë thesar që ne kemi dhe aty pikërisht aty qëndron dhe forca jonë e suksesit pikërisht në këtë diversitet jashtëzakonshëm që ofrojnë agriturizmet shqiptare, malet shqiptare, vendet e ralla, të cilat në Itali apo në gjetë në Greqi nuk janë, sepse pa tjetër kanë të tyre, të, nuk është se u mungon, sepse ne shumë gjëra i kemi marë si shëmbuj prej atyre, edhe modelin agriturizmet e kemi marë nga Italia apo nga Evropa, por duke ju përshtatur dhe duke ruajtur atë karakteristikat tona, të cilat duhet i ruajmë dhe po i ruajmë, mendoj një pjesë e tyre si ujtë pakët. Durata, dua të bëmi pak më ilustrues dhe besoj nga eksperienca e ke një përgjigje të pyetjes që unë kam, cilët janë disa nga ushqimet që shqiptarët konsumojnë më shpesh, që mund ta gjesh lehtësisht në çdo tryezë, por që gabojnë. Është një zgjedhje totalisht e pashëndetshme. Atëherë, asgjë që shqiptarët që ka të bëjë me ushqimin, dua t'u them diçka. Ka fjalë dhe fraza të ndryshme në lidhje me shijen. Shija dhe këtu i ndajnë shija dhe gusto, aromat e gjërat e tjera, çdo gjë që janë shqiptarët, po jo vetëm shqiptarët. Dua ta lidh me diçka shumë bazike. Njerëzimi është i lidhur direkt me territorin, me aromat, me atë çka ka ngrënë në shekuj, me edukimin e shijes, që këtu flitet shumë edhe për edukimin e shijes, që ne duhet ta bëjmë që në vogli me fëmijët tan. Shqiptarët nuk gabojnë fare në atë çka kanë. Dhe ajo që ka nuk gabohet asnjëherë është shija, sepse lidhet direkt me stomakun, lidhet direkt me një diçka shumë primare, shumë bazike. Unë mendoj që ne si shoqëri sot gabojmë në shumë zgjedhje tona, të cilat përcaktojnë rrugë zgjidhjet e të ardhmes. Pra, si që përmëndi gazetaria në lidhje me ato që mbeten sot në supermerkat, to e tjerë e tjerë, kanë të bëjnë me shije tona. Unë mendoj që shqiptarët duhet të zgjedhin produkt vendor dhe stinor. Po t'i ishte stinor produkti, është gjithmon i shishëm. Gabimet sot që bëhen janë gabimet e mdha që ne bëjmë për arsyet të ndryshme, të shpejtësisë, jetës hektike, që bëhen jo vetëm në Shqipëri, bëhen gjithandej në lidhje me ushqimet e para përgatitura, të para fabrikuara, të cilat na duken shishme në moment, por që ne japin një kosto shëndetësore për cilat edhe sot flitet si shoqëri botërore. Kostot mëdhaja shëndetësore në lidhje me hipertensionin, tensionin diabetin, obezitetin e tjera tjera. Vërda, do doja të ndaleshim një moment tek një nispë e qeverisë e cila tashmë ka disa vite për t'i dhënë identitet produktit shqiptar për te i kufive tanë, produktet made in Albania. Dhe në fakt ne kemi shumë produkte për t'u krenuar, duke u nisur që nga vaj ulirit, djathi që bëhet në Shqipëri, rakia që përgatisim, gjithçka që ne na identifikon dhe me turizmin për fat e mirë kemi identifikuar të gjitha këto. A është bërë një hap i mirë që këto produkte të jenë edhe në marketet e Europës, sepse kemi shumë shqiptar, kemi diasporë të madhe, përse mos ushqen me produkte shqiptare, siç edhe në vendin tonë, kur shkojmë në market, kemi pak Greqi, pak Itali, ndonjëherë edhe pak Serbi, pse mos kemi pak Shqipëri kudo? Absolutisht, është shumë e drejtë. Nisma made in Albania, që është shumë e kaershme, pra është dhe shumë e përgjithshme, ka nisur, por gati
5 vite, vitin e 6, unë jam në një komision të tillë, ka nisur një lëvizje apo nisë me Ministrisë Bujqësisë, e cila nuk është nisë, po është tamam e realizuar për certifikimin e produkteve shqiptare në bas territorit nga vinë, produkte tila që quhen specialitete, specialitet të garantuara me fjalë i territorit dhe dominimi i territorit. Janë produkte të cilat janë certifikuar, janë rreth 7-8 produktet e pare që janë certifikuar me këto vullat të cilat dal nga dal mund të shojnë edhe të ardhme në tregjet evropiane. Në tregjet evropiane ka, sidomos në Amerikë, nga situash grosistë të mdhenjë shqiptare apo nisma shqiptare të cilat qojnë produktet e tyre. Unë kam gjetur në shumë supermarketet Amerikës, kur kam jetuar andej, gjendë dhe në zonat caktuara, por duhet jetë më i madh. Sigurisht ka të bëj edhe me atë, si thua, kjo lidhet edhe me grosistët, sepse një prodhues i vogël nuk mund t'i kënaqë dot kërkesat e një tregu të një supermerkati të madh. Me një fjalë, duhet patjetër, kjo lëvizje ka nisur, punë po bëhet, po krijohen shumë, le të themi, komunitete fermerësh të cilat bashkohen së bashku duke krijuar, duke si thua, certifikuar produktet e tyre me standardet, le të themi, kombëtare, më pas ndërkombëtare, që kanë të bëjnë me sigurinë ushqimore. Kanë shumë punë, pra është proces shumë jo i gjatë se sa i kuptueshëm nga dy anës, pra ngritja edhe kapaciteteve të fermerëve për të kuptuar që si individi vogël i një fshati, një fermer nuk mund të dalë dot vetëm, pra duhen bashkuar për të dalë me një etiketë të përbashkët, me një standard ushqimor dhe siguri ushqimore që të pranohet, pra të certifikueshme, në mënyrë që të dalësh në tregjet si kombëtare ashtu dhe ndërkombëtare. Puna ka filluar, besoj se do të vijoj, siç lart përmenda, kërkon situash sasi të mëdha. Ka disa tregje që sidomos në Amerikë, siç thash, me juska, me kafen, me rakin, me verën, vera ka filluar të dal jashtë Shqipërisë, edhe në restorante italiane e shikojmë. Po ashtu edhe mjaltit, më fal, jo mjaltit, se mjalti duhet të dal me ka filluar, më fal, disa pije, konjaku etj. kanë filluar të dalin. Për mjaltin dhe djathin ka kushte të tjera të cilat kanë të bëjnë me normativat e Bashkimit Evropian për sigurinë ushqimore, vend të cilin ne nuk jemi anëtar të Bashkimit Evropian, dhe me sa di unë, si legjislacioni, edhe puna po bëhet në mënyrë që kur Shqipëria të jetë e gatshme për të bërë anëtar të Bashkimit Evropian, këto produkte të gjejnë direkt tregjet e tyre dhe jashtë. E qartë, Durata, ne të falenderojmë shumë për kohën edhe gjithë informacione që ndave me ne. I falenderit dhe juve. Si kjo bisedë. Dhe urojmë shumë që të këtë shkuar për ndërgjegjësimin atyre që po na ndjekin, sidomos nëse ndikojmë qoftë edhe një familje të vetme përsa i përket orientimit në pazaret e vogla që ata bëjnë për ndihmuar fermerët të cilët me shumë mund sjelli një produkt të mirë, organik, për gjithë familjen tuaj. Kështu që të vlerësojmë ata të cilët punojnë ende tokën, ata të cilët ende prodhojnë, edhe mundohen që të sjellin produkte cilësore për familjen tonë. Dhe i themi të gjithëve, gëzuar ditën ndërkombëtare të ushqimit, duhet të jemi të shumë kujdesshëm kur zgjedhim pikërisht këto produkte, e mbi të gjitha atë çfarë i servirim vetes në vaktet respektive. Por në këto momente, do shkojmë për një hapësirë informuese. Kemi me sekondash. Kuici. Me Kuici, bëni gati telefononi, zini linjën.